Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Sikur më parë, Arbana Osmani së shpejti do të jetë pjesë e aktore e këtij filmi. Arbana Osmani është një ndër moderatorët më të suksesshme prej shumë vitesh në ekran. Ajo është kthyer në një ndër figurat më të dashura për të gjithë. Megjithatë, së shpejti do ta shikojmë në një tjetër profesion. Arbana ka lënë për pak kohë në hije moderimin për aktrimin. Lajmin e ka zbuluar vetë ajo përmes një postimi në rrjetet sociale ku tregon se do të marr pjesë në filmin Sofia. Moderatorja ka ndarë disa sekuenca nga xhirimet e filmit ku regjizor është partneri i saj Eduard Grishaj. Takimi ynë i parë për këtë sezon do të jetë në kinema, ka shkruar Arbana. Stangele gjë tjetër vetë të presim se si do të jetë ajo në rolin e aktores.